Në Vlorë u zhvillua edicioni i 13 i regata del Grande Salento Brindisi Vlorë. Nga data 4 deri në 6 korik në këta aktivitet morën pjesë një numër rekord garuesish me plot 51 vela. Garuesit përshkruan për disa orë kanalin e Otrantos për të mbëritur në gjirin e Vlorës. Ishte një gar plot emocione cila dhuroi momente magjike në ekuipazhet e velistëve italian, por edhe ata shqiptar, të cilët ashtu si edhe vitet e tjera garuan si profesionistë të vërtet. Në portin e jahteve në Orikum u mbajt mbrëmjen e së shtunës edhe aktiviteti i ndarjes së çmimeve. I pranishëm ishte edhe kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha. Ky aktivitet vlerësohet si një nga aktivitetet më të mëdha mes dy brigjeve të Adriatikut dhe përbën një moment kulmor në marrëdhëniet me bashkëpunimin mes dy vendeve që lagen nga një njëjti det. Më erdhi mirë që të paktën ai fillimi im si kryebashkiak fillonte me një aktivitet që realisht ka shumë rëndësi për ne dhe për qytetin. E të mendosh që ishte viti 12, këtë vit është viti 13 i Lega Navale, që bëhet në Vlorë i Velierës, më thënë, dhe më vjen mirë që nga viti që shkoj ishim vetëm 33 veliera, ndërkohë që këtë vit kemi 51 që marrin pjesë. Kjo të regon që vëmendja është shumë e madhe, është shumë e shtuar, dhe na vjen mirë sepse nëse ne duam të bëjmë aktivitetet të kësaj natyre, japin edhe atë orientimin e sakt se si kjo marrëdhënie historike që kemi ne si shqiptar me Italinë është shumë e fortë. Edhe kjo e tregon më së miri edhe pjesëmarrja shumë e lartë në fakt që po shtohet çdo vit. Një nga gjërat më të rëndësishme në fakt që doja të përmendja këtu është patjetër që ne jemi duke punuar së bashku për të dhënë turizëm, sepse në fakt Vlora, patjetër edhe ana tjetër, Brindisi që kemi ne përballë, janë dy vende në fakt që ofrojnë turizëm. Të dy këto qytete po luftojnë fort. Edhe aq më tepër kur mendojmë që kemi një marrëdhënie shumë të veçantë edhe me kryebashkiakun e Brindisit, me zotin Markiona, që unë përfitoj nga rasti për ta falënderuar edhe pse nuk ndodhet sot këtu, por vlen të theksoj që ai do të vi pas 2 javësh maksimumi, edhe do të firmosim edhe një marrëveshje bashkëpunimi, por në fakt është një marrëveshje binjakëzimi mes dy qyteteve, gjë e cila do të ndihmojë shumë edhe këtë marrëdhënie për të shkëmbyer edhe eksperjenca, jo vetëm në fushën navale, por në gjitha fushat në fakt që japin kredite nga të dyja kahet e Adriatikut për të parë se si ne mund të bëjmë më të fort dhe pse jo të avancojmë të bashkëpunim edhe për të rritur turizmin nga të dyja kahet e Adriatikut në Brindisi dhe në Vlorë patjetër. Presidenti i Lega Navale Italiane Salvatore Zarkone e cilësoi këtë aktivitet si shumë të rëndësishëm, ndërsa foli edhe për marrëdhëniet mes dy popujve. Sipas tij, regata del Grande Salento Brindisi Vlorë lindi në 2011-ën, në përvjetorin e 20 të zbarkimit e migrantëve shqiptar në Brindisi, si një moment dhe si një mënyrë domethënse për të kujtuar dhe për shkruar të njëjtin itinerar të shpresës për një ditë të re dhe të ardhme ndryshe. Ky mesazh, kjo simbolik, përcillen çdo vit në fillim koriku, në atë pikë nisje me kahet të kundë që sarton nga Brindisi për të mbritur në Vlorë dhe anasjelltas, si dëshmi e ndryshimit dhe rrugës së vlerave të përbashkëta. Në aktivitet përshëndetën edhe të tjerë të pranishëm pjesë e regata del Grande Salento Brindisi Vlorë, si dhe konsulja Italisë në Vlorë Iva Palmieri, të cilët vlerësuan aktivitetin. Edhe në një intervistë për mediat, presidenti i Lega Navale Italiane Salvatore Zarkone u shprehi lumtur që në vitin e 13 regata del Grande Salento Brindisi Vlorë kurorzon me sukses garën, ndërsa ka një rritje të konsiderueshme të varkave me vela që janë bërë pjesë e kësaj gare të këtij viti. Seksioni i Ligës Detare Italiane të Brindisit i themeluar në vitin 1917 është një nga më të mëdhenjt në Itali. Edicioni i parë i garës u zhvillua në vitin 2011, 20 vjet pas barkimit në Brindisit të refugjatëve shqiptar, me synimin fisnik për të kujtuar dhe rigjurmuar atë rrugë, me synimin për të promovuar frymën detare, solidaritetin dhe përhapjen e dashurisë për detin dhe lundrimin, 72 milje detare për të kaluar me destinacion në Vlorën.